Kryeministri Edi Rama i ka kërkuar ndjes qytetarve për trafikun e rënduar në segmentin Ilok-Kashar. Në një postim në rrjetet sociale, Rama thekson se duhet edhe pak kohë sa të finalizohet projekti i Korridorit Blu, që sipas tij do të jetë kolona vertebrore e infrastrukturës turistike të Shqipërisë 2030. Më tej, kryeministri ka ndarë me ndjekësit edhe punën që po bëhet aktualisht në katër akse të rëndësishme që sipas tij do të finalizojnë autostradën. Ish kryeministri Sali Berisha këtë të mërkur bërë një denoncim të fortë sa i takon zhvlerësimit të erës në vend. Berisha tha se Tirana është një lavatriçe e parave të pista, teksa ashtoi se futen në Shqipëri dhe me to blien ndërtime të falueshme. Kreuri themelimit theksoi se nga kjo situatë po goditen në masë mbi 30% e popullatës dhe po përfitojnë narkoqeveritarët. Veç plazhit dhe shazlonëve të vendosura pa lejen e bashkisë, dy pronar në plazhin e Krorës i ofroni turistëve dhe kanabis. Nga operacioni i koduar Ollinu zbulua se territoret e dy lokaleve në afërsi të njëri tjetrit ishin përshtatur për kultivim dhe shitje të kanabis sativa dhe për mbajtjen e municionit luftarak, si dhe se për llogaritë tyre ishin pushtuar hapësira publike për shatra dhe shezlonge. Policia ka sekuestruar 187 shezlonë si dhe ka asgjësuar nëpërmjet djegjes blim narkotike kanabis sativa. I dërguari i posaçëm Shubas për Ballkanin perëndimor Gabriel Escobar tha sot se Shuba do të njohë rezultatet e zgjedhjeve në katër komunat veri Kosovës, edhe nëse serbët, pra lista serbe, do t'i bojkotojnë ato dhe u bëri thirrje atyre që do kthehen në institucionet e Kosovës. Ai kërkoi që të ndalen djegjet e automjeteve, pasurisë paluajtshme dhe kërcënime ndaj komunitetit serb në veri që nuk vijnë nga shqiptarët. Ai shtoi se Shuba do t'i njohë zgjedhjet edhe nëse ka bojkotime. Letrën e 56 parlamentarëve nga Europa dhe SBA që kërkojnë pjesë më të barabartë krahasi Kosovës dhe Serbisë e ka pranuar dhe Ministria e Punëve të Jashtme të Mbretërisë së Bashkuar. Në një përgjigje britanike thonë se do t'i përgjigjen në kohën e duhur deputetëve. Një zëdhënës nga zyra për politikë të jashtme të Britanisë ka thënë se janë duke punuar për të gjithë Ballkanin Perëndimor për krimin e një rajoni të sigurt. Presidenti i Kosovës Vjosa Osmani ka kërkuar ndihmën e Shteteve të Bashkuara të Amerikës për përshpejtimin e procesit të antarësimit të Kosovës në organizatën e Traktatit Atlantikut Verior, NATO, gjatë një takimi me senatorin amerikan Jack Reed të martën në Prishtinë. Osmani tha më 8 gusht se SBA-ja nuk ka aleate dhe mike më të mëdha në rajon se sa Republikën e Kosovës, duke cilësuar popullin kosovar si më pro-amerikanin në Evropë dhe në botë.